Një 16 vjeçare është dhunuar dhe grabitur nga dy persona në fshatin Berdenesh në Sarand. Personat kanë hyrë me dhunë në banesën e të miturës me iniciale MK, e cila në ato momente ndodhej vetme në shtëpi. Pasi kanë ushtruar dhunë mbi 16 vjeçaren, ata i kanë grabitur edhe një varse dhe një byzylyk floriri që ndodhej në banesë. Policia e Sarandës po bën hetimet e nevojshme për kapjen e dy dhunuesve. Ndërkohë ka filluar procedim penal dhe është pallur në kërkim shtetasi Astrit Ismaili, 34 vjeç, banues në fshatin Janjar të Sarandës. Ky person akuzohet për veprën penale të vjedhjes, sepse në fshatin Vërv ka vjedhur një viç në pronësi të shtetasit me iniciale KP, 50 vjeç, banues po në këtë fshat. Policia po punon për kapjen e autorit. Pavarësisht masave të marra, 27% e automjeteve qarkullojnë pa sigurime. Autoriteti i mbikëqyrjes financiare ka bërë me dije se pavarësisht masave, përsëri numri automjeteve pa policë sigurimi mbetet i lartë, ndërkohë që vlerësohet shumë i ulët niveli i sigurimeve për katastrofat natyrore. Në Shqipëri vijon që të mbetet e lartë shkalla e informalitetit në fushën e sigurimeve. Rreth 27% e automjeteve që qarkullojnë në vend janë pa sigurim, pavarësisht masave të marra për të prerë policën e sigurimit përpara kolaudimit. Në vitin 2014, totali i aktiveve në këto tre gjë arriti në 89 miliard lek, me një rritje prej 22% kundrejt vitit 2013. Edhe gjatë këtij viti shqiptarët nuk i kanë kushtuar vëmendje sigurimit të jetës. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka regjistruar zyrtarisht dy koalicione të mëdha, Aleancën për Shqipërinë Evropiane si edhe Aleancën Popullore për Punë dhe Dinjitet. Ndryshe nga se ishte njoftuar, koalicioni i majt do të shkojë në zgjedhje jo me 39 parti, por me 37, teksa koalicioni i djathtë do të garojë me 15. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka regjistruar zyrtarisht dy koalicionet zgjedhore të cilat do të marrin pjesë në zgjedhjet e 21 qershorit. Në ndryshim nga momenti i depozitimit të dokumentave, ku në koalicionin e majt ishin rreshtuar 39 parti, tashmë ato janë vetëm 37. Kjo pasi Lëvizja Punëtore Shqiptare, si dhe Partia Toleranca e Re e Shqipërisë, nuk janë regjistruar si subjekte zgjedhore, për të cilat kodi zgjedhor parashikon se nuk mund të jenë pjesë e koalicionit. Nga ana tjetër, në kampin e djathtë asgjë nuk ka ndryshuar. Koalicioni Aleanca Popullore për Punë dhe Dinjitet përbohet prej 15 partish. Kandidati i pavarur në garën për bashkinë e Konispolit Fatmir Shero ka publikuar në media një deklarat lidhur me dorëzimin pranë KZ 90 të listës emrore me 1% të zgjedhësve, të cilët do ta mbështesin atë si kandidat në zgjedhjet e 21 qershorit. Ja çfarë thuhet në deklaratën e kandidatit Shero. Sot dorëzova në KZ 90 që përfshin bashkinë Konispol listën emrore me 1% të zgjedhësve që më mbështesin mua për të kandiduar si i pavarur për këtë bashki. E ndërsa gjithçka shkon mirë, nisur nga plotësimi i dokumentacionit, çuditërisht u ndodhen prej ditësh përballë presionesh nga më të ndryshmet, të ushtruara kundër meje nga forcat politike që kanë kandidat për bashkinë Konispol, ku përmes presioneve kërkojnë që unë të dorëhiqem nga gara. Kjo situatë e rënduar tregon qartë se regjistrimi im do të pengohet nga të gjithë faktorët politik në KZ 90. Por rjedhoi i ndodhur përballë kësaj situate tepër shqetësuese. Kërkoj me të drejtën time qytetare nga ambasada amerikane në Tiranë dhe OSBE të mbikëqyrin figurën time morale dhe politike. Deklaroj me përgjegjësi të plotë se unë Fatmir Shero nuk kam qenë asnjëherë antar i Partisë së Punës, ndërsa nuk kam qenë as edhe i përfshirë në rrjetet e sigurimit të shtetit. Unë dhe askush nga familja ime nuk rezultojmë gjatë gjithë jetës të kemi qenë persona me precedent penal dhe kriminal si brenda dhe jashtë vendit. Ndërhyrja juaj do të sqaroj realisht pastërtinë e figurës time si personi denj që kam të drejtën qytetare, edhe për të kandiduar për bashkinë e Konispolit, vendit ku kam lindur dhe jam rritur. Mbyllet kështu deklarata e kandidatit të pavarur Shero.